Arti abstrakt, që për shumë njerëz është i pakuptueshëm, mblodhi një grup artistësh të rinj nga Austria, të cilët zgjodhen Shkupin për të paraqitur veprat e tyre. Organizatori i kësaj ekspozite është artisti i njohur shqiptar i cili punon dhe jeton në Austri, Rafet Jonunzi. Ideja ka lënë që shmoti në bën një ekspozitë, po ideja ka lënë të bëjmë një ekspozitë edhe në Prishtinë, s'pare, po për shkak të mundësisë që këtu na ka ofruar, kemi këtu. Artistët kanë patur kohë një javë për të bërë punimet e tyre, të cilat do të pasqyronin Shkupin. Materialet e përdorura për këto vepra përfshin ato pa vlerë si qese plerash, dërrasa të vjetra, ndërsa ajo çfarë shihet më tepër tek ato është mjedisi urban, jeta e njerëzve të zakonshëm. Është një instalacion i cili ka direkt bëj me popullin, me njerëz. Është i vendosur një rrugë, është një peizazh dimror, janë të vendosur njerëzit të cilët sipas mendimit tim janë njerëz populli i Maqedonisë. What we wanted to do. Ajo çfarë ne donim të bënim ishte diçka që të kishte lidhje me Shkupin. Materialet i gjetëm në një magazin dhe menduam se ishte interesante të paraqisnim nëpërmjet tyre më shumë pamje të Shkupit. Gjithçka për të, por ka qenë e vështirë të punosh për diçka të cilën kur nuk e ke parë. Ekspozita do qëndrojë e hapur për 2 javë dhe çdo ditë një nga artistët do të ketë mundësi të prezantojë punën e tij.